ICT Festival. Destinacion I rëndësishëm kur lidhet për inovacion, për teknologji dhe për çdo gjë që lidhet me një small scale innovation ecosystem. Kështu që ju falenderoj shumë. Jemi duke shkruar një histori. Kemi bërë vetëm hapin e parë nga 100 etapa drejt një historie që do të mbarë më. Si këtu të dëgjojmë speaker edhe ndërkombëtar. Great opportunity for Korça to be the next big thing of Albania, and Albania is going to be the hub of Europe. Work together, share.